Deklarata të akuzat po thonë çka keni më thon tash, çuditërisht, përderisa s'po merret kërkush me Vucicin me refuzimin e dytë që e bën Aleksandr Vucic ose Tallin, edhe deklaratën e tina si bën dashnë me marrveshjen e orës, sikurse ka menjuft Kosovën, edhe nuk është mirë pranuar KB-ja, këtu po thonë, këtu po krijojnë zona të jo, po tash Glauku ka dhënë asasi askse, jo pse kemi ne, jo pse pranojmë. Fidan është vetëm një dallim që mendoj që është mirë t'ia bëjmë të gjithëve. Dallimi mendoj që është ky. Në marveshin e 2013-ës, Serbia ka nënshkru. Në marveshin e 2013-ës, Serbia ka qenë e gatshme dhe ka nënshkru. Për dallim prej kësaj që sot nuk po nënshkru. Kjo na jep një garancion, që ky asociacion nuk ka kompetenca ekzekutive, që ky asociacion është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, për ndryshe do ta nënshkruante si 2013. Kjo është kundërpërzgjidhje atyre skeptikëve sot që nuk merrem Aleksandr Vucic me refuzimin. Është fakt, jo kundërpërzgjidhje, është fakt edhe argument. 2013 Serbia ka nënshkru, po e ka rrëzu gjykata kushtetuese. Për dallim pe sot që nuk po ka guxim me nënshkru. Si e pat deklaratën e Borrellit?